Rikthehemi në dritaren e Vision Plus, ndryshon paneli. Në fakt, ne flasim gjithmonë për emergjencën, kur emergjenca ka ndodhur. Kur vjen momenti që ka ndodhur, mburemi që e përballuam dhe pastaj tregojmë që është shumë e vështirë që të rregullosh sistemin se do shumë para. Por nuk do vetëm para, do edhe ide, do edhe njerëz, të cilët nuk janë patjetër deri në 25 vjeç. Njerëz që kanë përvojë, një tillë është një ish navigator, një njeri i cili kur e pyeta si jeni, si më tha, nisa nga Muço. Unë Muço e dija amall. Në fakt më sqaroi zoti Teli, Muço nuk është amall, në Jani është ai që pastron dyshemet. Jam i 14 i brez në det. 14 i brez në det. Po jo, ju e nisët si Muço në 60 në Marinën Tregtare të shkuat... Po të tregoj. Dajim nuk barim betimin për flamurit turk në Stamol, edhe për eshtun, e qunë në Londër. Në Londër, për të marru shkollën navigacionit, fillimisht punon Muço. Po që është si? Nuk mere zanadin teori, si që është sëtë. Fillohet nga e para, për t'i ditë gjitha bjetë e skutet e anijës. Kalohet marinari dytë, marinari parë, në Strom, në Strom... Tu bësh kryeministër, pas e fillon punon dhe i zyrë. Ja. Shakespeare ndavën të kategori njëzit. Të gjallë, vdekur, detarë. I thamë, pse vëllë detarën poshtë gjithë? Tha, sepse i banë sfit vdekis. Por, asë një anije nuk mytet, se mytë deti. Çdo anije e mbyt ekipazhi. Tani zoti Teli, më fal, zoti Teli se duhet të rregoj publikun diçka. Mbas 40 viteve në det, mbas 40 viteve si e nisi nga dyshemeja dhe shkoi në timonier, shkoi në administrator anije. Tani është bashkë me një grup, me një ekipazh prej 9 vetësh, biolog, inxhinier, gjeolog, hidro e tjerë, të cilët kanë një projekt për Shkodrën. Kur e pyeta po pse ju jetoni në Tiranë, keni lënë Shkodrën prej kohësh, pse keni akoma interes për një qytet që nuk i përkisni më? Ju tani jeni në pension dhe në Tiranë. Jo, unë i përkas Shkodrës. I përkisni Shkodrës. Jam 420 sa vjetë Shkodrën. Jam obligus në qytetit tim. Edhe çdo qytetar që jeton Shkodrë ka obligim për të lanë diçka. Si ndaj në Shkodrë njerëzit? Të shtë i ka gjithë shka që ne atje për shumë në Shkodër, unë kam leje më rritë. Shkodëra është qytet unik në gjithë botën. Nuk kam mend me shqit kuj, se kam nevoj vetë për mend, se dhja s'ka fëmë. Por duke brellë që nga Kina, Singapur, Indonezi, Indi, Azi, Cape Town, dhe e Norvegji, qytet që ka Trelomej, Bregdet, edhe një super perë malore, një liqen, nuk ka në botë. Po ta marrë që globin, zonën ma favorizume, një gjithë globin është Mesdhej. Mesdhej është Shkodra. Pse? Një 1818 ka pas 300 anije me 4500 punojës, trekti edhe me Japonin. Janë gjithë dokumentume. Lumi Buna është dhuratë e Perëndisë. A i që e përmbytë Shkodra? Jo, nuk të përmbytë Buna. Buna në tërhek veshin, hatë që e japë jetë. Mërë një analisë, pa këtë një këtë që jashtë. Leningrad e dherë në tangar të Spajnës. Nuk po ullim i poshtë Maroke, Mauritanini. Ku janë portet? Në Lumej. Leningrad i në Lumë. Oslo në Lumë. Kopenhagen në Lumë. Në Vistur e në Poloni, tre kantierët gjigande, që Polonia dhe në 200-300 mitanësh. Rotterdam i në Lumë, Tamizi ka me 10 raporte, Bordoja, Anversi, gjithë i ke në Lumej. Ate okay. Gjithë të ndurës, është port që bëhet Buna. Dhe për shumë njës është utopi, sepse aty hynë anije dhe në 300 mitanësh. Në fakt në bëjmë në Shëngjin portin? Shëngjini, ka i dishka, unë kam, kanë thirë dikasterit, edhe më thamë, pse ke heli den që nuk bëhet Shëngjini portë? Shënjini nuk bëhet por, jo pse du unë. Sepse në 6.20 m bjen shkam. Me bëhet prasje shkamore, në nujore, është me konvent në komtare e në lume. Plus që janë afër plakat tektonike. Që do të thotë që mund ndodhi nëse a i këthe një portë që... Në që ose ti bënë plasje atje, në shkatrim, që do në bëhet ato, sikur në moment me lëvis, Shkodra edhe Lezhë nuk e zistanë ma. Pra është me konvent në komtare e në lume. Një kohë që Buna
më lejon me shkuar deri në 32 metra thellë. Sot është e bllokuar. Po flet për bunën që të shkon të çon deri në 32 metra thellë, ndërkohë që unë do ta shoqërohesha me fotot e argjinaturave të ndërtuara së fundi në bunë, në mënyrë emergjente, për të shkuar përsëri tek ajo çfarë the në fund të kësaj të pjesës së dytë. Momenti ku ne i zgjidhim gjërat e i zgjidhim keq, i zgjidhim vrap. Kjo argjinaturë në bunë, për shembull, ndërkutuar kur buna e mbyti qytetin. E ke ndjekur në gjitha lajmet, mentor, në lajmet që bëjmë vetë dhe i pësojmë vetë. Po ti shohësh, ja, këtu kam filmuar. Edhe kam marrë plan për plan bunën. Aty janë haxhu, Shkodra ka pas humje mbi 112 milion me përmitit që ka pas. Euro. Dhe këtu janë haxhu, me sa kam marrë vesh, 28 milion euro me bashkë gjinatura. Këta me gjinatura. Qa është ba? Aja është një... A gjinatura për ne është masakër kulturore dhe ekonomike, ekologike. Nuk bëhajt a gjinatura ma. Ka i kohë a gjinaturave. Bat me mafje toke. Pse? Do vinë bezat tjerë. Për të lanë aty një rrugë për të ponu. Aty një do shkoj 5 fishi për të heket a gjinaturë. A gjinaturë është masakrë. Është krim. Mentor, jo vetëm kjo a gjinaturë, dhe të tjera. Teori, të ashtë i ka i një shka. Për përmytjet. Idenë që edhe është në 2010-ën, ja, qëndrojmë pak tu, Ismet, lutem, duhet të qëndrojmë pak të kjo moment, duhet, sepse në pjesën e dytë, kërë nuk ishit të po... Ha, gjuna. Skutoni me mentorin. Gjuna, thotë. Qoftë argjinaturët, qoftë edhe sistemi rrugorë që ne kishim si argumentin e fundit në pjesën e dytë, është shiu, apo përmbytet, apo fatkesit naturore, në zjerim pa pikrish punën e dobet, punën në... Pamend, le të themi, ne besoj kujtojmë udhëheqësit tanë se si në prag fushatash elektorale rrëmbim podiumet në krah edhe lëshohen në fushatash duke prerë rritje për urimin rrugësh. Janë rrugë rurale, janë rrugë elektorale, me dy gishtë zhavorë dhe dy gishtë asfalt, dhe me një valë shiu si ky që ra, treqareku të rrugëve rurale u kanë dalë brinjët. U shkatëruar një pjesë e konsiderueshme e urave. Ne kemi investiguar si gazetarë dhe kemi zbuluar deri ura të ndërtuara pa themel. Është e të mërshme të mendosh që edhe një shtëpi, një katëshe me qërpiq, gërmo një themel 50 cm. Ne kemi zbuluar urë me këmpë pas një shufër hekur i brënda, vetëm e beton, dhe të ngullera në zhavër vetëm 25 cm. Edhe pse në projekt shënohej 2 metre gjysëm dhe thuhe që janë hedhur 16 ton hekur. Nëse do të hapet një hetim i gjërë për të gjithat cilësin e veprave publike të kryera të paktën 15 vitet e fundit, ka për të zbuluar një dram e madhe në Shqipëri, pasi të gjitha, për të mos e përgjësuar pjesën më madhe e rrugëve rurale, janë në gjendje skandaloze. Dhe sot, shumë zonë rurale janë izoluar apo lëvizin në kushtet të vështira, vetëm si pasojë cilësisë dobët e këtyre punimeve. Vetëm në Tiranë, në një komunë, në Petrel, u detyru ushtria të shkoj të bëj investime dhe ndërtoj 3 ura fshatrash, sepse i kështë marë proj. Dhe është e pa imagjinueshme, se si ka në këmë urat të ndërtuara që nga kohë e mesjetës, apo në kohë e perandorisë osmane, vetëm e gurë dhe gëlqere, dhe urat me beton dhe hekur, i rëmbeu lumi vetëm një valëshi. Për mua është e domosdoshme të hapet realisht një jetim për të vëmë përpara përgjësis kompanitë e ndërtimit, për të vëmë përpara përgjësis strukturat e qeveris të shkuar apo të aktuale, apo autoritetet e pushtetit që kanë tenderuar, kanë investuar dhe kanë marrë në dorëzim të tilla punime. Është e pa imagjinueshme të shikojmë filmime e rrugës rurale se si asfalti është zhytur në baltë, vetëm e vetëm për të mbaruar punë dhe për të prerë shiritin përrimi një rrugën në prak zgjedhjesh. Para fushatave elektorale, trumbetohen me forës këto. Por, unë mendoj që aqë sa u thuhet njerëzve që po u qojmë rrugën, u kemi bërë, apo i kemi bërë ekonomisë një dëmë akoma më të madhë. Më mirë një gjysmë rrugë për të hajri dhe të vinë qeveri tjetër të ndërtoj gjysmën tjetër, se sa të ndërtoj një sistem të tërë shkeleshko dhe që tashme nuk mund të arënohen më, por duhen ribër nga e para, sepse
janë bërë të gjitha me tendera korruptiv. Dhe këtu duhet patjetër të ndalet. Ta argjinaturën, kur është bërë kjo argjinatura për shkakun? Tashi ka një diçka. Unë jam 72 vjeç. Dhe kam detyrimin moral në qytetin tim. Dhe në gjithë aty në fshatarëve, gjithë ato që ata janë vëllezërit e mi, motrat e mia, nipat e mia. Dhe kur i shef ma gjendje, një në mërë vaj, pëse janë njërë litë tonë. Ujë nuk ka fe, nuk ka ide, s'ka njërë, s'ka shije. I lajmë partit. Partit kanë punë të veta. Partit dhe të punojnë për të mirë. S'pakot ne që i kemi këtë bagash. Unë për shumë sot kam grupin. Kam 4 hidro. Një kam marru në Kinë. Një kam marru masën në Hollandë. Tetin në Izrael. Dhe tjetër në Shqipëri, 4 hidrë. Kam doktor shkencash, marru në Gjermani. Arkitekt urban, marru në Gjermani. Eksplorator, biolog eksplorator, që është zhytë në mund, në licen bashkë me francezin, 72 metra. Kanë dalë poshtë të banit licenit. Pra kam një grup, kam inxinjer gjenjo. Topograf. Nuk jam një grup do si do. Dhe ne kena vu që për mytin ne si kena problem fare. Fare problem. Po në lënit punojmë. Në jep një mundësi me punojmë. Kush është propozimi juaj, zotit Eli? Propozimi juaj është kjo që Shkodra i ka reshjet 15 nanor dhe me 3 i mars. Ka shëllacionë që bënë shi edhe në verë. Por kja është në një 150 vjetë të mashtë analizë, kjo është periuda e shimën. Më tha në shokë, shikota, i ku të dimi, thë s'ka, i thamë dimi nuk delë budalë. Në humorës të ne, pa helë, dimi nësa budalë. Mos harroni, se dhe me 31 mars, dhe bajtë vetë. Vjetë që u përmet Vlora, fati i Shkodrës, që su përmet, ishte, sepse jo punë menaxhimit, ishte sepse majtë ngrica temperaturën minus në Kosovë e Macedoni. Dhe po të kishte pas temperaturë në të lartë edhe shiu, e shifëshin këtë hikë të Shkodra. Diqeni ka qitë deri 2.000-2.500 metra kubë në sekundë. Pronizohet nga Moraqa, nga shumë lëmej. Një hidrike, që është në Bashavek, aty ku bashkohet drini me bunën, ajo përizdojt nga 16.663 km2 ujë mledhës. Ka Bosnje, vjen ujë nga Bosnje, mas plastin pralla bëshkë. Vjen nga Serbia, Kosova, Macedonia. Edhe gjithë këte të të përbaloj buna. Të fabrikët qimentës, ku bashkohet drini me bunën, vjen drini nuk mundet me kalu, sa 7.15 litrit, ka sa fytet me bunën. Dhe aty keni një grop, 220 metra e gjatë, 5 metra, 24 metra në nivel detit. Ashtë kryu nga një shtelimit, nga gushti hidrik. Atëherë, ne du me liru këte punë. Në që ose të dy bëjnë shamat, ne du me hynë mes, me dhe ndrojnë një tjetë dhe me shku në punë vetë të dy. Si bëhet kjo? Bunat me drinin. Bëhet kjo? Më lerit punoj, në teori kushtet, 1 mars dhe me 37 orë, për 3 ditë, për 100 vjetë Shkodër s'ka përmiti e mo. Shkodër, Lesh, nuk ka mo përmiti. Dhe me këte, Shqipëria fiton 32% të prodhimit bujësorë, që i sot është zero. Zotë një, do investu e ti të fshatari, investu këtu, që e fshatarë më shtrejt dore me lypë, po të përnit të kërën vetë. Êshtë 32% dhe prodhimi bëjësorë Shqipërisë, që i vjenë që ose eliminat përmitja. Ju keni një studim për të punë, keni paraqitur diku? Ta shti, 20.328 hektarë përmitët Shkodra. Kësh problemi pra që në moment që ti ke studime, tani ka njërës që interesonë të bëjnë arginatura për sezonale, jo projekte të shumë herëshme. Disa projekte, qërë bëjnë? Merën e bëjnë, ma tepe marrin
që ka shkru për gazetar, që ka shkru të tjetëri. Statistika. Edhe pusin e të një atë, edhe pusin një projekt. Dhe një, unë do zgjidhjen. Që mje biti zgjidhjen? Kjo është zgjidhja që ofroni jo? Zgjidhja jo në është kjo. Dhe kur temi ju është grupi që Zotit Deli ka? Grupi, unë së përnaj vetëm. Unë së jam Zotit përnaj vetëm. Se qili ka profili ti? Topografi, biologu, është ingjineri gjenjës. Dekord, unë duha di të projekt, ju ja këni pari. Kjetur në dojnë qeverie? Akoma jo. Atëherë, nga prisni, kush prisni që t'ju japë fondet dhe t'ju lejojt punoni? Unë kam kontaktu me shumë. Sepse Buna nuk është pronë private, Buna është pasuri kontare dhe që të lejohet një veprim aty, duhet miratohet një ligje nga qeveria, miratohet nga parlamenti, dhe ju përderisa këte projekte se keni paraqit, kush kërkoni t'ju api leje? Rudina këtu në studio? Jo, ka i dishka që ne të është jemi në kontakt me qeverin. Jemi në kontakt. Kam kontaktu me ta. E afrojnë idene t'ju në mena dhanë njim ne, por më kërkojmë projekti. Unë nuk kam garanci të projekti. E thimi tërqë. Kam garanci ke qeveria, unë sa këtë jo ke... Jo, jo, se ka i dishka, ju thoni autorsia. Ashtaj ati? Sa të zgjidhën autorsin, ka ikë projekti. Më staroj se në 2010, kër i dhash i denë, më një thashtë 70 orë kërë ministrit, më të kohë. Dali me në përmytjen. Dhe dhe Berisha? Po. Aja vune i denë ti me në bënë. Për zonat dragën e Malitzi, por në dy dragët e Vlorës. 54 orë punë dragët, ku i dhash uzimin, për 2-18 minutë ka i ku i. Por i thash, më saroni se ka prap dimën. Dhe ishte një zgjidhje përkohshme. Tani flasim për zgjidhje të përhershme. Zgjidhje përhershme për 100 vjet, se nuk bëhet projekti me bën një urë për 20 vjet. Nuk bëhet projekti. Zgjidhet, nuk zgjidhet me urë dhe argjinatura. Kjo çështje e punës. Argjinatura është absolutisht krim. Krim. Ne sot unë e besova Zotin Deli, e ftova për të ndarë këtë ide. Premtimi tjetër është që bashkë me ekuipazhin, siç e quani ju, me topografët, inxhinierët, gjeolog, hidrologët, të shkojmë në Bunë, ku të shkojmë ta bëjmë emisionin? E fillojmë që është Bashkëllëk, që ta shohësh ku ka ca fytyrë drini me Bunën, se aty ka gjanë bukra, deri në gryt Bunës. Buna ka diçka që është, ju thash. Çfarë më pret? Çfarë do shohim? Çfarë do shohim? Se aty, në atë zonë kam qenë vetëm për përmbytje. Aty ka dënysha të bardha që vetëm Buna i ka edhe një pjesë të Lezhës, asnjë vend tjetër s'ka. Dënysha të bardha më të mëdha se sa. Aty ka pas lundërzë dhe këthemi neve. Atje. Nuk kam ma për përduket. Troft, ajo blimi për shduket. Pse? Nuk ka vërë dorë, 120 vjetë nuk ka vërë dorë në Bunë. Ka qenë zonë këpitare. E po të shohë, ta shtika dhe i diçka. Kam pa pishgjen me zhavorë, që marrin zhavorë në përlumej. Ata me liqë, që ka qenë, nuk e di sa është sot, e kanë dy të rrimë të i marrë zhavorë të mjedhin pëmë atje. Me ligje ka dhe aji që, jo aji që me zhavojnë, po që aji që pret pyll për të shfrëzu gyroren, që gyroren në mënyrë që ato pem që pret t'i zëvënsoj dhe ato nuk zëvënsohën. Kam hynë një shpel në prekal bashkë me Ahmetin, Ahmet Osën, biolog. Ashtë i vogli, që janë dy Ahmet Osën. Ose nga tronë me Ahmet Osën? Janë dy. Tjetër, këni pasurën. Të dy kanë deputet, të dy kanë punu një dhe agronom, dhe dhe biolog. Që biologu ka botu një dhe tipër, eksplorator. Kena hynë të një shpel në prekal. Aty ka pas dimen verë ujë. U futën me në pik ujë. Dolem jashtë, shohim shpatin malit të erë komplet. Dijet që një njëri për të marë oksigen dhe në 162 metrë katrorë gjethë. Aty s'kisht e pik gjethët. Edhe pema dhe në 600 litra e merë dhe absorbon. Kër s'ka pem, s'ka ujë. Kanë shfaruar së komplet malet. Ate që përti? Shemje tokës. Po si jo, shemje tokës. Që s'ka lidhje. Më duhet të mbyllë, për shkak se programacioni për më kërkon këtë, po me zi po presë të shkojmë bashkë në Bunë. Për të ma treguar me së tuaj edhe të njerëzve, kolegve tuaj, një prej zonave më të bukura, një prej perleve të Balkanit. Atë që të vretë, po në fakt të përmbytë, ti e malkon, po në fakt jo, nuk është malkimi i Shkodrës, është shpëtimi i Shkodrës. Ajo është shpëtimi dhe Shqipërisë.
edhe Shqipërisë. Unë besoj te projektet e njerëzve që e duan Shqipërinë. Faleminderit Zotit Eli që e ndam bashkë këtë bisedë. Zoti Kikia, kënaqësi që ishim bashkë sot. Faleminderit gjithë të ftuarit. Miru takofshim të hënën tjetër në një tjetër temë interesante në Dritare Vision Plus. Faleminderit.